Pi 96 jam n'gurbet, 29 vjet punoj në Baustellë nuk... Pse po ju thojnë gërnoqa? Po në fillim ai mirë ka gjetë se ka ka pa gërnoqa veç dikur për të provojnë, kur të kritikon dikush për të mirë me pranu bre, gjermanët thonë man lernt von Fehler, s'ka njeri që s'ka bë, po e s'ma me edhe me urrejt se unë shef, shqiptar, që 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 ka rritë me bo shef, a zorën 3-4 mijë me lanë mujtë me ardh këtu për 1 mijë euro një pako. Gërnaç. Gërnaç. Pse po ju thojnë gërnaça? Po në fillim ai mirë ka gjetë se ka ka pa gërnaça veç dikur për të provojnë se jo ka të mirë. A të met hatri ty? Mu hatri jo, më jam i butën e. Nuk u desht me thonë, edhe në me nejtë kështu, pse po ju thonë? Po, ka, na që problemi është se veç kush nuk e pranon të vërtetën se Si të vina në Kosovë, edhe me s'me desh me dhonë gaz kerrit i dhonë ma shumë, me mujtë me pas pak ma ase, po edhe me ndodhë në ndeshje në sen, hekran, me pështu njerëz të me rëndësi, me gëzu këto festat, në parti mos më kapë, si që dhe ka menimin e vetë. E çka ju thu atyne, që ju thujnë gërnoqa? Gërnoqa? Ti si gurbetqar, ha? Po, po, tash për shembull me pasën edhe arsye, se ki, ki, jo që diçka, po ki, Ma të kallën si këtu që unë e kush, edhe këtu tash nuk pa muj me krahasu ku me ditë sa, po e, na ku dolë, unë jam 29, pi 96 jam n'gurbet, 29 vjet punoj në Baustellë, nuk, po tash ku e punoj, unë sa kontribut jap atje, shumë herë më pengon aja, po ta kisha bo atë punë atje, edhe pse na komodën gjithmonë të huajnë shqip nuk e dojmë, më mësuan kur të kritikon dikush për të mirë me pranu bre, Se kritika në shkollë, gjermanët thonë, man lernt von Fehler, s'ka njeri që s'ka bë. Po kur janë gabimet e vogla, nuk vinë. Se gabimet janë që vinë gjithë, po kur t'i ban të vogla, të mëdhajt me zvoglu, të voglat me hup krejt. Trego pak për shefat shqiptar atje. Nuk kam punë janë firmë gjermane, Ka bre të mirë, ka po thojnë ta një shok anë i, i kesh në jonë, në jonë, nashta ma i latë veç kibe, shefit shqiptar këtë dje, pak a shumë, për rrugë, unë unë në firmë gjermane, për 96, 29 vjetë, je ma jam, unë, kur vinë së punë të një, më për një, me punu në jemë firmë ma dhe, mënohet kafe me të mu respekt, po e s'ma me edhe me urrejt, se unë shef, shqiptar, që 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 ka rritë me bo shef, do me pas respekt, po na e kemë të lësëm drejtësinë e dojmë drejtit kurse ja hakin së duhet. E më trego pak sa po ndikon diaspora këto, sidomos në zgjedhje, se këta qytetarët këto po thonë që ju nuk jetoni jetën tonë, veç po veni për që të një votë edhe po shkoni. Po veç unë atë kallzova, se unë këtë në 30 vjetë kum kontribu atje, pse mos me pas të në të amin së atje, se njerëz ku janë stabilizu atje, kanë bo dikush shpia, dikush banesë, dikush kapital, më pengon, aja, unë për shembull kam banesë të nësaj, kum ble edhe një, veç puna fëmijëve se na hupëm, po me mund me mundësu fëmijën me ardh këtu, me adaptu këtu, me bo mirë këtu, se mu kthy krejt është problem, shumë herë tham, du mu kthy këtu. Jo, knaqësia si dje këtu është, këtë knaqësi s'e merr kërkun. Ma, se unë në banesë jam nximin e kam këtë në për fshata për shembull s'ki rrymë sene, amo do të me ndreq vendin, me kontribu, mu mësu me pagu obligime, mu mësu me pagu TVSH-në. Se neve ku nuk, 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 nuk muna na me arrit pa e hinë në obligime. Jo veç me marrë. Pa që punon në Baustellë. Po. Trego pak qysh paguhet atje Baustella. Po, unë jam në unë jam unë jam 29 vjet, unë po, pagesën e kam mirë, veç nuk e kam kallaj edhe atje shkoj montazh 600 kilometra shkoj pi punës. Unë jam kufi me Zvicrën Konstanc, në Köln Dortmund tani na kanë probleme me kanalizime, me kësi sene, ja bum krejt ato punë të mdhaja, edhe kam pagesën e mirë, plus Punoj 12 orë, n'dilën aksham shkoj në hotel, në t'enjten mrame vina në shpi, tekrar kam një job me bo edhe të premten e shtunën, as me fëmijë s'kam kohë me marrë, për me pas diçka. Sa po arrin me nxjerr, mos na trego saktë, se s'besoj që tregon, po sa po arrin me nxjerr në fund të mujit? Fund mujit a? Punën që e bën ti, po, tash po, sa vite. Po në problem tash ki shpezë që si të paguhet edhe Fahrgeld i thonë edhe rruga, gati një mijë që aty i kam unë. Edhe për shta shkaj, do më dy herë në gurbet jam unë, një herë në gurbet në shpi edhe një herë nena. Edhe kështu që s'është lehtë. E, a ke vendosë m'u kthy përfundimisht? Jo. Pse? S'mu kthy në vend tënd? Po në qef jo dëshira unë, po kushtet s'janë, mundësitë s'janë, s'është problem. Për momentin as gati s'kam këtu kërkan, fëmija janë shkollu atje, kontriboj këtu... Banesë pas ke ble, a tha? Kom ble po, banesë, tjetër po. çka tha ke ble? Apet banesë, Apet banesë. Për me, me, se fëmija jam nuk investoj këtu për me detyru nashta vjen në herë. Për mos me hup krejt. A nisën e paske, pse s'po kthehesh me? Po s'ka, unë të kallzoj, 3-4 mijë me lanë mujt me ardh këtu për 1 mijë euro një herë pako. Ashtu edhe këtu po, po pritet mu rrit naj sen, a? Inshallah, unë shumë herë tham kur të bëhet 1 mijë euro me nxjerr për shembull gruaja me min, se një herë po thonë bëhen ndoshta 500 euro, alo pako e normal, veç kur të bëhet 1 mijë euro në begjop edhe kur të bëhet 1500 burri në bashtella dikun, kur vin 2500 euro këtu, se problemi unë kur jam shku atëherë me 500 euro thashë më postu, para luftës më kon S'isha shku, se 10 marka, kon marka, gjithë ditën edhe s'ti dhonke. E këto është problemi si do të më adaptu një atje, na jena adaptu, janë da rregulla dhe sa na, se edhe drejtimi shkan. Për shembull unë me Gjermanisë, unë jam në Gjermani, do më në Konstancë, me njerëz Gjermanisë, me njerëz Zvicrës të Austrisë, janë edhe edhe do me thonë ja punë janë njëjtë. Si të jetë me të Italisë, janë kundër atyne kundërshtojna. Edhe në Itali është pak ma sallamadi mundohen mos mi pagu obligimet në qorë në kush kush nin, mundohen mi ik. A në Gjermani na ka shtinë në brazë, kallasek, do të mi pagu obligimet, s'ki qare edhe pa i pagu obligimet, edhe kur nuk të pëlqen do të mi paguen, ligji do të mi ekzistu për këtë i njëjtë, edhe do më thonë, kryesore më më bo mirë, pi 96 jam n'gurbet, 29 vjet punoj në bashtillë, nuk... Pse po ju thojnë gërnoqa? Po në fillim ai mirë ka qenë se ko ka pa gërnoqa veç dikur për të provojnë, kur të kritikon dikush për të mirë me pranu bre, gjerman thonë man lernt von Fehler, s'ka njeri që s'ka bë. Po e s'ma me edhe me urrejt, se unë shef, shqiptar, që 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 ka rritë me bo shef. A zorën 3-4 mijë me lanë mujt me ardh këtu për 1 mijë euro një herë pako. Gërnaç. Gërnaç. Pse po ju thojnë gërnaça? Po në fillim ai mirë ka qenë se ko ka pa gërnaça veç dikur për të provojnë se jo ka të mirë. A të met hatri ty? Mu hatri jo, bë jam i butën e. Nuk u desht me thonë, edhe në me nejtë kështu, pse po ju thonë? Po, ka, na që problemi është se Veç kush nuk e pranon të vërtetën se si të vinë në Kosovë, edhe me s'me desh me dhonë gaz kerrit i dhonë ma shumë, me mujtë me pas pak ma ase, po edhe me ndodhë në ndeshje në sen, heka janë, me pështu njerëz të me rëndësi, me gëzu këto festat, në parti mos më kopë, si që dhe ka menimin e vetë. E çka ju thu që atyne, që ju thujnë gërnoqa? Gërnoqa? Ti si gurbetqar, ha? Po, për tash për shembull me pasën edhe arsye, se ki, ki, jo që diçka, po ki, Ma të kallën si këtu që unë e kush, edhe këtu tash nuk pa muj me krahasu ku me ditë sa, po e, na këtë dorë, unë jam 29, pi 96 jam n'gurbet, 29 vjetë punoj në bashtillë, nuk, po tash kur e punoj, unë sa kontribut jap atje, shumë herë më pengon aja, po ta kisha bo atë punë atje, edhe pse na komodën gjithmonë të huajnë shqip nuk e dojmë, më mësuen këtë të kritikon dikush për të mirë me pranu bre, Se kritika në shkollë, gjerman thonë, man lernt von Fehler, s'ka njeri që s'ka bë. Po kur janë gabimet e vogla, nuk vinë. Se gabimet janë që vinë gjithë, po kur t'i ban të vogla, të mëdhajt me zvoglu, të voglat me hup krejt. Trego pak për shefat shqiptar atje. Nuk kam punë janë firmë gjermane, ka bre të mirë, ka po, thojnë ta, në shoka në i, i kesh në jo, në jo, në ashta ma i latë, veç kibe, shefit shqiptar këtë dje,